Të dashur miq, të nderuar dashamirë të artit. Shpresoj të ju falenderojmë për këto fjalë shumë të mëdha. Por ju pari ju falem të janë si falenderojmë që të projekti. Fane. Kënduar uruar, mas pari ju falemderit shumë. Ju falemderit. Jëmë shumë mirë njëse që me respektuat, që me mundësuat që një dronës të krimtarisime që a prezentaj sotet, krimtarisime 20 vjeqare, dhe nëse nuk do ju shkënjej sonte, nëse sa dhe pak ju pëlqej, besoni se ajo nuk do jetë merit e imja, por do është merit e Kangës e Bukur Shqipe. Prandej, njëftoj që se bashku të zhytemi në bukurin e Kangës Shqipe dhe të përjetojmë atë. Desha që prezentoj muziktar të ri, shumë talentuar, Artanin dhe Astritin. Nikosisht më lejon ju lutëm që me respekt të përshëndesim kompozitorin ton të mirë njohur, profesorin dhe tani më ministrin tanë të kulturës, zotin Valtan Beqiri. Nikosisht edhe përshoftu shumë talenta, shumë yje të reja të muzikës sonë kosovare, që do të na stritin, do të na zbardhin fëtyrën këtë që jenë. Dragi i poštovani gosti, hvala da ste na tolikom broju tu, da ispoštujete albansku umjetnost. Ja mislim da je svima vama poznato da je albanski folklor jako bogat. Međutim, sigurna sam da vi ne znate da mi imamo jako lijepu starogradsku glazbu, starogradske pjesme i isto i mediteransku albansku muziku. Prijatno slušanje. Oh,
Faleminderit shumë. Wow, wow. Që shpreh i Zori. Kjo është daja i. Thank you.
Sure.
që se keni ndoni nostalgji, ndoni këngë që ju kam bet për zemër, që keni nostalgji, e thoni, Bohemin! E kem ne ministrim tu për që në nëzirë prej situatës gjithni. Kalton Beqiri, për ndryshe, poemin e ka komponuar baba i Balton Beqiri, ty kompozitor mrekullueshëm. Dian vetëm për ty, Bohemi, teksti e Zrenit. Ma bukur këngë komponan për edhe ministri në kemë kompozitor të famshëm. Come to me, poem.